E more shtëpinë duke u viktimizuar, nuk hesh dorë akoma. Arjola Demirin është rikthyer në punë si aktore në formatin portokalli. Në krah të Irgen Çelës interpretojnë çiftin e lumtur. Ajo që u vure është se gjatë rolit ajo zgjodhi t'i kthejë përgjigje të gjithë atyre që thonë se shtëpinë e fitoi duke u viktimizuar në emër të saj dhe të fëmijëve. Edhe pse Arjola nuk e ka pranuar kurrë rolin e viktimës, ajo nuk I ndaloi shumë njerëz të thonin të njëjtën gjë. Kështu Arjola zgjodhi që mbrëmjen e djeshme gjatë interpretimit të rolit të saj të mbyllte me fjalinë: "Do shkoj të futem tek Big Brother I Tajlandës, të marr një shtëpi në Tajland duke u viktimizuar." O plas, ka thënë Arjola Demiri, duke ironizuar të gjithë ata.